Në dhimbjen demokratëve të zonës sime, të Elbasanit, të Firit, të Tropojës, të Sarandës, të Kuksit, apo të Durrësit, apo të Laçit, të Lezhës, apo kudo. Pra kjo është logjika. Dhe në kohën që liderët, të lutem, në kohën kur lideri ish lideri jon, historik, babai kam thonë shpirtëror joni, pa? Që unë kam pasur mit familja ime dhe shumë demokrat, po arrin që të humi të çmitizohet, të humi respektin e një pjese sa do të jetë ashtu demokratëve. Sa do të jetë? E gabim. E ke gabim. Sa do të jetë? Sa do të jetë? Jo, sa do të jetë? 50 me 50, 70 me 30, 40 me 60, nuk ka rëndësi, Luan. O Luan, kemi nevojë për kontributin e një demokratit vetëm. Kemi nevojë për respektin e ti demokratit vetëm që kanë votuar 30 vjet dhe jo ne të gjuajmë dhe të fusim konflikt demokratik me tjetrin, Luan. Kjo është gabimi, Luan. Kjo është gabimi, Luan. Jam, më vjen shumë mirë që e keni këtë lloj kimie me kolegët. Zoti Baçi, po. 2 minuta në dispozicion. Po, po, po. Fjala është për ju tani. Me fjalë thua shumë bukur për respektin e demokratëve se vjen këtu për ta. Por në fakt ju nuk po dëgjoni demokratët që janë në shumicë. Po të thash pra, një lëvizje dhe ju jeni mbyllur te zyra, po them ju jo ti, po dhe ju gjembroni tani atë linjë që nuk është linja zyrtare, po është një linjë personale e deputetit Basha tashmë. Linja zyrtare jeni paragjykus. Është kuvendi. Jeni paragjykus dhe manipulues me mendimin juaj. Vendimet dhe vendimet e kuvendit, që është organi më i lartë i Partisë Demokratike, është institucioni, ai institucioni, nuk është godina levula. Dhe për këtë jeni bindur, ju jeni jurist, jeni një profesionist. Po prapra... Dhe vërtet më vjen keq që i bëni këtë gjykim situatës. Institucioni është struktura, është do të respektoj vendimin e gjykatës, Luan, unë. Dhe të jeni të sigurt në këtë drejtim që demokratët janë në shumicë dërmuese. Luan, do të respektoj vendimin e gjykatës së Tiranës. Nëse vendimi i gjykatës së Tiranës është pro të ashtuqytrit kuvend të datës 11 dhjetor apo të datës 18. E zauruam mirë pjesën e vendimit gjykatës që kjo është e vërtetë. Ka një lloj ngutje tani. Tu djeg gjithë, tu djeg gjithë problemi. Tu djeg gjithë problemi. Ta dëgjoj mirë dashi edhe opinioni. Gjykata nuk gjykon dot votën. Po ke gabim. Po ke gabim. Po pse ke quajë gjykatë? Ka një referencë apo jo? Ju e turguat më një herë sapo ka mbaruar kuvendi dhe referendumi ju keni çuar ndryshimet për statutin e interpretim në gjykatën. Ka dy palë, Luan, ku ka dy palë? Madje ju ka ndjekur edhe zoti Basha me ndryshimet e statutit. Marcela, ku ka dy palë? Ka dy palë, pra ne shkohet gjykatë. Ku ka dy palë, mendime të ndryshme, shkohet gjykatë. Fakti ka shkuar gjykatë, do marrim vetë gjykatën. Gjykata është mbi palët. Po, e qartë. Të lutem, po zoti Baçi, po. Kam një pyetje. Po, po ju dëgjojmë. Statuti i miratuar në vitin 2018. E di dashi se kur ka vajtur në gjykatë? Po, po. Pas 4 vjetësh dashi. Kur s'ka konflikt, po Luan. O Luan. Kur s'ka konflikt, po më Luan. Kur s'ka konflikt, Luan. Shumë, pra s'ishte nevojë statuti. Luan, të lutem. Të lutem. Ja, ja, të lutem. Edhe ndryshimet e korrikut, zoti Baçi, edhe ndryshimet e korrikut të statutit janë depozituar tani sapo u bë kuvendi. Edhe Partia Demokratike kishte marrë qetë. Ja, më Luan. Kishte marrë kohën e vet. Palet civile, të lutem, palet civile. Luan, edhe ti me vëllezrit tuaj, nëse ke vëllezër apo unë me motrat e mia, sot i kemi gjërat pronat bashkë me babain, edhe nuk kemi shkuar në gjykatë, akoma është në të status quo. Edhe nëse qoftë ka konflikt, shkon gjykatë. Edhe tani për të shkuar gjykatë, se ka një konflikt. Është e njëjta gjë. E pra, jo, është e njëjta gjë. Se ka një kod. Ka një kod procedure të cilit gjykon gjykata. Luan, mos i hyj se dili... Mirë, e rëndësishme është që brenda janarit paktën edhe në nisje apo jo, apo pak ditë pas përfundimit të nisjes së sesionit të ri parlamentar, besoj gjykata do të shprehet për të dyjave kërkesat. Deri dje, Marcela, deri dje, kishin argument që është Amerika dhe pro-Amerikës, po tha Amerika, po e po është madhi, po të shqipë. Në Amerikën, tani në zedën vendimin e gjykatës, një argument pas argumenti. Pse filloj kjo levizje, Luan? Pse filloj kjo levizje? Nuk ke asnjë gjë në Terezi. Dhe demokratët e kanë thënë hapur fjalën e tyre në shumicë dërmuese. Dhe unë po i them një gjë. Nëse e do Partinë Demokratike, Luzim Basha, e ka shumë të thjeshtë. Vot besim të menjëhershëm në antarësi. Grupin parlamentar jo sot. Jo sot në presion. Jo sot, jo. Po mirë, kur mund të vjeti që zoti Basha që mund të kalojë në vot besim pra. Të lutem zoti Baçi një sekond, të lutem. Antarëve të Këshillit Kombëtar. Të lutem zoti Baçi. Pesa thërmuese e grupit parlamentar jeni në të pozicionuar në
favor të ish kryetarit Basha, deputetit Basha. Atëhere kërkoni vot besim, shpërndauni në bazë, të votoj antarësia, të fitoj qoftë dhe një vot më tepër. Do bëhen zgjedhjet në strukturat. Nuk e bëni se dini. Zoti Baçi, lutem, se kam një pyetje tjetër zotin Sula. Të lutem, se nuk po munden dot të bëj. Po, pra Luan, kur të bëhen, ta mbaroj vetëm një sekond. Kur të bëhen zgjedhjet për grup seksionet, për seksionet dhe për kryetarët e degëve, të gjithë në Republikën e Shqipërisë, aty do dali dhe do kuptojmë ka të drejt Luani, apo ka të drejt Dashi. Mi, kur mund t'jetë i qetë, zoti Basha, për t'kaluar në një proces votbesimi? Të mbaroj, për mua, du të mbaroj zgjedhjet në seksione, në grup seksione, në deg, dhe pastaj mund të ketë një lëvizje tjetër. Ka një pa, deri në fund marsit. Deri në marsit, për shkak të sot, deri në mars. Një minutë. Më lëni 2 minuta kohë këtu. Ku është Basha? Ç'do bëj Basha? Me listat që bëjnë sa herë që duan. Po, ke gabim. Me listat që i bëjnë sa herë duan, ka me të qindra dhe me mira. Se shumë i keni bëjë, nëse keni bëni herë ashtu. Qiko, dashi, mos të bëjmë dyre se është shumë e thellë, kjo është analizë për të bërë brenda Partisë Demokratike. Do të lutesh ashtu, me gjithë respektin që kam, mirë, dakor. Mos të kalojmë këtë, se sinqerisht po të them, dalin shumë zbuluar. Dashi, po të futesh në thellësi të problemit, ik dhe shiko se çfarë u kanë bërë listave antarëve të Partisë Demokratike. Antarët e Partisë Demokratike, kryetarët e grup seksionesh nuk kanë emrin në listë për të votuar. A e kupton ti se çfarë bëhet aty apo jo? Ndaj, më vjen keq po të them, Partia Demokratike ka nevojë për një analizë të thellë. Partia Demokratike ka nevojë do të bëhet analiza dhe pa diskutim do të bëhet analiza. Më lërni një minutë, dashit, lutem, ta çoj deri në fund. Po, lutem, përdoret të argumente sepse do kalojmë në një pjesë tjetër, të lutem. Po, po zotë Basha. Basha do jetë Berisha apo kush do tjetër. Edhe un po të them një gjë, personalisht, as e kam problem fare se jam pozicionuar një pro Sali Berishës personalisht si individ. Kam thënë kryet herës këtu. Por jam plotësisht dakord me lëvizjen që mori doktor Berisha, pavarësisht shkakut dhe arsyes. Ishte një lëvizje, një mrekulli e vërtet që ndodhi i Partinë Demokratike se mblodhi gjithë antarët dhe kemi bërë një analizë e cila do të quar më tej dhe të futen në garë për kryetar 4-5 kandidatura 6-7-8 dhe nuk më duhet se kush do të zgjidhet kryetar, por Partia Demokratike duhet të ndryshojë mënyrën se si funksionon dhe kjo është e dukshme tashmë. Mos të ketë në emërime janë gjithë emëruar dashi do të bëjë pyetje tjetër dashi. Ku vot me kontar që bëri zoti Basha e bëra unë edhe ty. Si të duk ty, qëllë një kontar është të gjithë një parë. Do të them vetëm i fjalë. Do të them, të lutëm, do të them vetëm i fjalë. Do të them pra gjopi, të kuptova. Do të them alternativ, pa vot të fshetë. Të lutëm tani, më vjen keqë. Do të them vetëm i fjalë. Dhe i din demokratë. Kam që nga vitit 2005, që marë pjesë në gjdo kuvend komptarë të Partisë Demokratike, edhe them, të lutëm, e them me sinceritetin më të madhë, sinceritetin më të madhë, se unë jam njëri që i bi drejt gjërave, me beso për këte, ti dhe kush do, ato që mjohin. Është hera parë që unë kam parë një kuvend aq të madhë madhështorë, edhe vetë më ka bërë habi. Të cilë dhe 18-torë, më klasë për kuvendin, jo për militantë. Po për kuvendin, edhe kur ishim, edhe kur ishim, edhe kur kemi qenë në pushtet, kur kemi qenë në pushtet, nuk kemi bërë, kemi pas pjesmare aq të madhe. Pastaj, se diskutohet, jo po ishin ka... Po pjesmarje në stadium, nuk e pat madhështorë? Edhe njëherë nuk po them që s'ka, se s'thash nuk jam as qorë, as shurët. Ka pjesmarje, pa diskutim. Ishin 5.400 atje? Ka qenë 5.000 veta. Jo, 5.400 ishin në palat kongreseve. Nuk e dim se ishin, ato ishin delegat, apo ishin militant, se sigurisht, po pse, unë nuk jam budallat, të them që s'ka Sali Berisha, apo s'ka Levizia demokrat mrapa, po i kamore e demokrat, kështë thashtë si ka, po jo të thushi, kam shumicë, 9%, 101% tha njëri. Po do të përgjigjesh pyetjen. Edhe zoti Basha do të kam 97% të mbështetës tani. Mos bëhemi qishara. Mos mbeli matematika tani. Po pikërisht pra, mos bëhemi qishara, këtë po them dhon. Ju lutem, i kishit 5.400 delegat në 1900 karrike? Luan, po ti, si herë e parë që shkon aty u buri dhe atë si. Ti e di që rrinë koridore, rrinë holle, rrinë për jashtë, firmosën... Jo, Luan, gjo pra njojë dhe njëtë, gjo mua, më gjo me kujdes. Me gjo me kujdes. Keni firmosur, të lutem, më gjo me kujdes. Keni firmosur me datën 11-tor delegatët emër për emër firmë? Në 11 djetor, po të garantoj unë, pyetje, e për të emër edhe me pozicion politik. Maroj, një, shumë mirë. Ku është lista? Shumë mirë. Ku është lista? Bravo, shumë mirë. Me 18 djetor, kanë firmosur emër për emër pozicion 5.400 delegatë.
tani nuk e zgjidh as Luan Baçi, as Dasula. Do ta zgjidhë gjykata kur të vë lista e delegatëve të 11-torit, lista e delegatëve të 11-torit. Mirë, normale vetë është që ka 54 në palatin e Kongresave, i kanë përmosur nga shtëpia, i kanë çuar me botë. Jo, aty. Edhe sa shkotë, edhe ju dini që mbas dy ditësh janë vendosur emër për emër me firma dhe nuk ka pas një kontestim të vetëm në gjithë territorin e Republikës së Kipris për delegatët e datës 18-tore. Mirë, ju dini fort mirë. Zoti Baçi, lutem, se do të kaloj edhe tek pjesa e fundit e emrit. Të japu 10, të japu me 10 emra nga firma që keni vendosur kur të jenë delegat. Ka një vit që ka kaluar, jemi 2022-shin. Jemi një vit më pas. Mirë, tani për të lënë zhvillimet e referendumit në fakt 18-dhjetorit apo edhe të zhvillimeve të dy kuvendeve, ajo çfarë dua të ndalemi tani është me çfarë do na presi pas datës në fakt, pas datës 8 janar ose më saktë atë ditë, më 8 janar, çfarë skenar është përfliten për këtë një material e kthehemi sërish për të përmbyllur debatin e sotëm.